Mirë mbrëma, miqë dhe mikesha, 8 pa 5, mirë mbrëma nga unë dhe nga Amarillo. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma edhe nga Merali. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mos e thuaj me turp, Merali, s'ka problem. Ka, kjo, mikrofonin tënde. Okej, sot në fakt neve do diskutojmë për... Na keni cilësuar një djalë ndjekësi, oni na cilëson dhe në komenda si kur ishim të anshëm, nuk ju ndjekë më, thoshtë keni filluar të bëjni të anshëm, shikoni vetëm Edi Ramën, ju duket i mirë vetëm Edi Rama. Ndërkohë, një miku im dje në një bisedë, më tha, shumë i egër, je duke u treguar me Berishën, tha, nuk... Jo se mua s'më pëlqen, se në fakt kërë, është i majtë, kërë miku që më... Jo se s'më pëlqen, tha, po, Ndo është tha, nuk duhet i jesh kaq i egër, tha, që mos ti shohësh vetëm zedha, t'ja vësh në pah, t'ja... Ati miku timi tha, shikoj, thash, unë kam një problem të madhe, thash, kam një problem të madhe, se kur erdi Berisha në fuqi, unë kam qënë 26 vjeç, 25 vjeç. Kam qënë 25 vjeç dhe unë sot jam 56 vjeç. Nuk dua të vdes duke dëgjuar Berishën prapë në për tribuna, duke edhe se Berisha mund shkoj edhe 100 vjeç. Jetë i gjatë i urojmë. Po ja urojmë jetën e gjatë për të mirën e shtëpisë të Kalamajve, të Lirisë, po jo tonën, se tonën e provoi ai, e bëri mut. Kështu që ky është problemi im me Berishën. Ndërsa për një anësin, është një problem. Erdi Eskobari edhe tha, mos votoni më, tha, të shkuar, në tha, se kuptoj, dhe më thënë, 10 ditë për para zjedhive, e ka thënë edhe 20 ditë për para. Unë nuk e di pse më bëni këtë pyetje, tha, pa thënë me fjalët e mia. Mos votoni të shkuar, që pun keni me të shkuar, që pun keni me Berishën edhe me Metën. Ta shi, unë të rrje të përpishe me të gjejtë, që të bëjtë e ku i libruarin, për të gjetur të mira Berishës edhe Metës, më duke një diçka që s'ka dhe fort sense, më thonë të drejtën. Gjithësësi, ty të është duke që jemi, ti e janë shumë, që jemi fakt. Qa mund? Janë shumë. Unë jam i anëshëm. Po, se ku fletë për Berishën. Dekord, do bëhem me i dy anëshëm. Më të rego vepra dhe Berishës. Për 33 vjetë. Ka djek gjithë pëmëtoret. Një. Ka shkatru gjithë zinat e fabrikat. Dy. Shkatruj hekurudat. Tre. Po shkatruj hekurudat, sepse dërna jepte makinat. Katër. Prishi gjithë linjat e telefonave se do na jepte Wi-Fi. Nuk kishte shpik Wi-Fi, po ky do na jepte. A shef që paska i të mirë? Pes. Po, për këto... A, e drejt, prandaj fleti vetëm për këto të mirat që ka bërë. Atëhere. Na dha lirin, më vla, se hajtë. Qin jo, lirin? Të... A dhe lirin e majtë për vetë kërë? Jo. Dhe atë mos ja fut kot. Jo, grunë, jo, e kam blami, na dha lirin, lirin. Atë. Ata të më dojnë që të lefi në ko, ja për shumë. Për të shumë, për qa? Ti flishe do në kod komunizmit këshumë. Qa të flishe? Traplike? Kusht le me fëllë trapit, jep që nga të shatin dorë të hapshe kanalion, për ku fillo që flitë që traplike. Se ishte hal, o do flishe për shumë, e vetë mja gjohë që mund të thoshe në kod komunizmit, për shumë që të hapë kanalin qik më të gjërë, ose të mendoj pak më të thellë. Po, ku dilëshe që thoshe së duhet hap kanal fare, aty t'jepshin shatin më të mëllë pasaj. Se këtu është problemi, t'ashtë duhet edhe di se që me fëllë. Mu për shumë ka qëllu një fatkesi, sinqej, se nga jërë jam fatkeq. Këshu përgjësisht e qëj vetëm për fatë mirë dhe t'lumë të njetë, po ka qëllu dhe fatkesi. Letëzoj për shumë aty, regjimin ka në lu fjallën e lirë. Edhe i kam shkrujt aty, që ke dash me thonë e gjohë? Jo, po, në kanë e diti që në ka bo. Po, do më thonë, ti astashis ke i gjo me thonë, mi, këshu që mund ka qëllu pak tërës. Kur të vijaj personi që... Shiko, se më duke se filloj qik. E filloj qik, e? Jo, filluam, ta bëjmë qik këshu... Traumë. Si jo, si quat në filozofi kjo, kur distopik, do më thonë, si...
Tham ka bot mira për shumë ka prisha ku dha të prish kombinata. Jo, jo, tash. Jo, kam pasur shokun tim. Nëse mbarove atë do të them unë ca të mirë atje. Ka shkatrur djathtën. Për shembull. Djathtë gjithë të djathtën. Të djathtën. Të gjithë djathtin e ka vjerë. Të gjithë pronarët. Ka për shembull dikur djathtën në Hirokafë. Të gjithë pronarët. Ja u ka shpënda tokat. Ja ku a bot cop-cop. Më kuptove këshu që e ka pronar që qysh në kod baba qemos, të mëse i thonë 33 vjetë, ke përësysh, kena qenë e theri, 25 vjetë, e njën e tjetën, që nuk gëzojnë do të tokat e tyre, as i loj pjese të tokos tyre. Do më thonë, ate që i ka bot Sali Berisha pronarve, se ka bot Asen Verogja. Asen Verogja i la letrën, i la aty ke... Që gjurët, kë zyrët, një potek. Ja la letrën. E shifta i letrën, dhe jo mund pronari. Të është dhja i nuk shef më letrën. Jo, aje shef, kisha dhe drejtën teorike me dal nga kooperativa, po. Tani, nuk qan... del që kollaj nga bravo, kooperativa. Ja pra, hujt gjitha të ashtin, më se bëjk shumë, fush me lule. Qa ndodhë tani, dhe të kapim dy anë, se ke kooperativa, për shumë, e zemë, do e prodhoshin gjithë, do prodhoshin diçka. Dhe nuk ishte as e tyre, as e kooperativistëve. Si ishte? Shu që prap një ishi qik për nasi, këtu një gjo, ke kalu ke bacër ime, këtu s'jom të punu. Valja. Kuse ta shi, a i bujku, ty nuk le me kalu ke toka pa bëstat më, sepse ja ka thonë sa liberisha. Dhe më e bukra është, më e prit, që nuk është as bujku jo, është njoni për shemu, si mund të thamë ty, nga Saranda, s'pa e morim nga krau tjetë, për nga Saranda, në tropoj që thot, kjo është toke e zënën. Tja fuzi me dialekë Saranda. E zënën, ta morim nga Saranda të Qermani. Pra, i bi që bujku nuk është as nga fshati, as nga jo zonë bujku, ose pronari asaj toke. Do më thënë, degenerim që i ka bo Saliu të djaftës, nuk ka. Që ke prona? Ta tërgoj edhe një rasë. Jo, ta mbërëj. Jo, nga në përmet, dhe popullin më i but, pronari Gjinokastrës, është ka përmeti. Ok. Ka tokën e vetën, ka tonë. Brez bas brezit. Pa. Ka dal njoni, ju ka prej rrugën në shtoka ime, dhe gjithë fshati. I dhe nga mali. Jo, nuk shkon do të në tokat e veta, të shpijat e veta. Që ju ka zonë tokën, në shtoka ime kjo. Dhe vetëm... Du të vazhdoj atë më kuptove, sepse mos t'jemi të njanshëm. Jena të folë për, po. T'jemi i gjithanshëm. Gjithanshëm. Dhe shpesoj që atë po bëjnë të emision. Tjetra, pse i ka degeneru djathën? Një burë që nuk thot dy heri gjo, ka degeneru të djathën, ka degeneru malsinë. Do më thënë, malësorët, shumë herë ju gorët e këto në mashit për trash. Pse në mashit për trash? Se ne kërë thoshim i fjallë në mjes, një mjes e 200 vjetë, ajo fjallë ishte. E ju në shpjegoshit, jo po, dy gjose, se ke gabim, fjalli, se këshu, kështu. Kam bën fjallën. Bravo. Ka vdek në orë. Saliu, poni evolimin e neve malokërisë, që qatë thoshim në mjes, nuk e thoshim drek, dhe asë ndajka të që thoshim drek. Nga kalujve ne, që ishim specialista për me drelafin. Bravo, do me thonë, më pa burëri nuk e bon nona. Me kanë... Këna fillu mu duke me burra të... Qitë është si rionë, si gjunof për ati. Më gëtës, me ati gjunof. Në të pak se unë e drejt tre herë ditë. Pes. Po ti pes ti, po jorë bu, se nuk e... Se i malsorë, kur po se tri u që. Bërra, ne kemi 100 vjetë, 200 vjetë që po i dhemi tri dhe ka qikë ti, ta shti gjasht. Tjetra, të morim përsekutumit, që kam qenë atë kra. Bravo. Më si degeneroja ta nuk ka. Për shumë, isha unë tyç, më bote drejtor. Ta shti, gjithë popullë kështë e kryu iden, se unë isha në burgë, në atë kohë, për shumë, se s'kam qenë. Po, unë isha në burgë në atë kohë, dhe gjithë thoshim, a jam Arildo, po dalje e i, am këtë ose, ka i meni, ka i që.
Se ka qenë kundër komunizmit. Bravo, si ishi dënuar. Po, ishi dënuar. Që kishte me mendime të thë, çka ka thonë? Se ka thonë dos se lan me thonë. Po ka qenë. Dhem Çiçin Mudashin veshin drejtor. Pyk. Dhe këmë shifte popli, që jam aq pyk, thë që, o, zot, si së një shkot, prap më bërë këti. A më do. Ta shti. E trasës më bërë. Ta shti ideja shdu. Ideja shdu. Më të gjerim se ka që nuk bëva ki. Pra, kur i mërë të dy kratë, se Liberisha i ka të degjë në rutë djatën. E më vërë që ka fut më bërë këtë tjep të emër. Kësë se fuzin sa në bërë, si e thamë. Se japin emër. E të e du me lonë delenqi rrugëve. Bravo. A më këtë dhe falin nejtë aty. E pe par djetë e Euronewsi? Salin? Duke se kishtë zonë demenca. Unë? Pse? Se rejti prape? Jo, jo. A më se pëlltadhësh me mundi? Jo, jo, jo. Jo, tipo, ti e këtë ashtë personal. Jo, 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 prisa do të thëmë. Ka qenë, ishte i moment i mrekullueshëm. Okej. Ka foli 10 minuta. E në fund doli që o i kërkote falje departamenti shtetit këti. Sa kërkua akome? Po. Ose kjo si fliste me gojët? Ose kjo nuk e tisat do të bote. Kjo nuk i fliste mo me gojët? Jo, jo, ata duhet kërkojnë falje se zbën. Po mirë, ja, a shef? Këte, se të regojsh një atë? Kushe ka bukë? Kushe ka bukë këtë në botë? O të më kërkosh falje të departamentit Amerikon, ose unë nuk flas me gojët. Kushe ka bukë? Dhe e shef që ne këte përshëmë. Po e di se e bëri, sepse Escobari, në deklaratën fund, nuk bën baki, tha, që ne t'i kërkojmë të heqim non gratën, tha. Më, dhe më dhënë, edhe kur e vjesim, që e kena, me kemi dhënë keq, gapi mirë. Më stërrej meni asë njeri u se iqet non gratën, tha, me non gratën do vdesë. Si shëqë asë njeri u dhe s'ka për të heqë asë këti, tha. Këtë dolit në esme, tha, o e heqin këta, tha. Ose leshe, leshe, që do vëve. Ishe si puna ti që i humi kali. E djetë që i humi kali? A, është e bukur. O më gjeni kali, ta. O dhe bëjë dhe si që ka bëjë gjyshi im, ta. A dhe ju e njifë një mije gjyshin tim. A ta, ku shush kuj gjyshi vetë. A nejk, ne, bum, bum, dhe një gjotë, atë kali në ta, si ku s'pej gjenë, ta, na, këtë kali, ta, e ke qikë më të mirë, ta. Okej, pa e morë, ta. Edhe rukma, i denjuni, tha, ure, qa ka bojë gjyshi jota? Ka tha, amë këtëm, falë, se s'du me të nervozu, se ke pas halë dhe tu e, të humi kalje, prit dhe dy orë të. Ka hikë, tha, nga këtu, atë jetë në kamë. Këshu dhe sale, s'du me vëllë me gojët. Kalje, për, iku me kamë. Iku në kamë, tha, amë këtë, se s'kisht e kalje, avodhët ju, tha, iku në kamë. Kështu që edhe sale të shi nuk në dasë më mëgoj. E s'ko bërë. O me heqin non gadon, ose do bërë që ka po gjyshin. Që ka po gjyshin, ka prit në vdek. Okej. Të shti, pa, t'jemi t'a këtëm serioze. Në më t'jemi serioze. E, më si a fut kolla. Ore, po ti të njështë 2 orë salën, po s'kishtë asë gjithë seriosë në mezë, po ti të ashtë i nga kërkun që të bemi në seriosë. Jo, një minutë lutëm. Harrova dhe qëka tjetë që shumë seriosë. Krijoj atë template-in, krijoj formën, modelin, se si ti duhet bëshe pjestari për dësë. Pra, po mos kishe fytyrë fare, të reshe sa kishe mundësi. Më këto, të bëshe gjithë poshtërsit e mundura që ishin, sepse, për shumë, gruja jote që ishte mërzit t'u la robat, se kështë maru kata klasë shko, mu shkote drejtoreshe një drejtorije, po të boshe ti për shumë që t'i veshe minat që atë në ty aty në shtyllave tensionit lartë, qështë, më duhet boshe në i vej për... Të kapshën kohë, asë një dhe... Jo, po them gjatësa kohë, që t'blokoshe për shumë zonat e këto gjonë, ky ishte, do më dhe ishte merita që ti, që ta shpjegojmë tamam për duhesit. Sala zgjodhi idejnë e Napoleonit. Është filozofia Napoleonit. Njerëzit nuk u thiqen nga e drejta, u thiqen nga, e ke pasush, nevojat. Dhe i tha,
Ti bo qatë dush, unë nuk dënoj. Ti bo qatë dush, unë t'ja bivem punë. Ti bo qatë dush, më kuptoj, ti vilë sa dush këtu, këtu së të dënoj njëri. Por, në momentin që unë do të thrasë, ti do bësh dy fishin asaj që duhet. Dhe, që të vazhdojmë të flasim seriozisht, që të ndihmojmë shqiptarët të kuptojnë, është kjo. Nëse ke parasysh, Edi Rama, gjatë zgjedhjeve lokale, nuk e di se çfarë u bën në Shkodër, në Ikni, dhe dolën një 2-3 që ishin ish të dënuar. A mbamën si fakt? Jo. Po më para 2-3, para zgjedhjeve lokale, që u zgjodh njëri në Shkodër, një djalë i ri. Para i vitet. Nuk e di që e hoqën, ju më e hoqën atë djalin e ri sepse kishte qenë i dënuar. A po, dorën, po, zgjidhet ashtu, Valdrin e shqipë, po. Duhet ndaloj pak e kjo që të kuptohet fare. Ky djali kishte pas poste në PD. Ky çuni kishte pas poste në PD. Pra, ishte nga ka djemt punëtor që punën fort. Dhe si duket e Dinama nga që e panë që ishte djalë punëtore, një që ndoshta kishte dhe ide, se unë nuk e njoh personalisht, por kur e pash në Facebook nuk kishte person që nuk fliste fjalët më të mira për atë djalë. Për këtë Shkodrës po flasim. Më kuptove? Ky nuk foli asnjë. Kam punuar me të, kam pasur në Vartës. Ky nuk foli asnjë lloj fjale, edhe mas heqesh ky nuk foli asnjë lloj fjale. Unë kam pa komente, nuk kam pa sinqerisht person që të ngrihesh një popull i tërë, mos fliste, mos gjete dot një fjalë të keqe për ta. Në komente, në Facebook anë tjetër. Dhe ky kishte qenë ishi dënuar. Pra nxorri PD-ja që kishte qenë ishi dënuar. 18 vjeç ky. Kishte morë një këshu ashashja, kishte shit i 2 gram shashashi, 18 vjeç. Ja kishte rujt dosjen sala. Pra. Të gjithë këta që janë vonë nën pronën e salës, ky ju kishte nga një kleçk të shënume, diku, një dosje, që në momentet caktume, qoftë dhe ky djali mrekullueshëm, që iku nga krahu tjetër, ose mund të ishte, mund dilte nesë pas nesë edhe kështu më burë, apolitik, a më këto, du të ishe be Shkodrës, gjithë që do më përqete jashtë masë, për shumë, që dilqin njërës tjilë, që të shumë, si o masë me këtë parti, jesë me këtë parti, kam një plan për këtë qytet, për këtë zonë, edhe edu. Ja kështë rujtë atë, pra ku të qoti një dokument sala këti për ta firmos ky, që mund të ishte kundra çdo lloj principi, ky do të firmoste sepse kishte këtë kleçkën 18 vjeç. 18 vjeç. Ai kishte pas një problem polici dhe këtë ja quajtën si dënim. Dhe e nxorën legalisht nga Italia dhe dokumentet sepse që ka një 5 vjeçar mos gabojem, që shkrihet, shuhet, edhe në kod komunizmit u shute mas 5 vjetësh. Mas 5 vjetësh nuk ta përmendë njëri. Jo, kur ti bëje, është në jurisprudencën botërore kjo. Koha mbas dënimit që ke kryer, domethënë, nëse ti je dënuar 2 vjet, 2 vjet mbasi ke dalë nga burgu, shuhet ky dënim dhe ti quhesh i padënuar. Pra tani që t'ia rikujtojmë lexuesve dhe mund ta shikojnë, mund të futen në Google, ta gjejnë. Edhe në kohën e Enverotës ka qenë kryesisht parimi i jurisprudencës, prandaj. Çfarë doli? Ishte që djali ishte dënuar 18 vjeç. Në moshën që po flasim, pra, nëse i kërkoi Italisë dhe ju kërkoi Italisë, si mund të them ajo masa e dënimit, fleta gjyqësore ose çfarë them ti, sjellja një tjetër siç rekordi gjyqësor. Rekordi gjyqësor ishte 0. 0 e zyrtarja. Në një kompjuter ishte kërku, pra ishin hudh pare ke Italia që ishte e pa korruptume. Se janë pa korruptume ata. Vetëm ne jemi korruptum, si mas kikis. E këtë në më rrath. Ja qitën që ky ishte dënuar 18 vjeç. Tani marim Blendi Këlliqin, si Blendi i them prapa dhe të shkejt. Ata lej pas... Lej e fa, dhe është emisioni më i dobët që jemi ujë. Atë ku jo i marim, dhe është emisioni më i dobët. Po më duke si interesu. Jo, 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 morim Këlliqin, se jam shumë interesu. Sala është interesant. Jo, më burë se Këlliqin është më interesant. Nga që ka pas të problemin, sepse ka rrjedhën logiket e kësa që po them, nga që ka pas të problemin me shkollën, e këpër se që ka pas një vit këshu a shu dhe pastaj me përkëthimin e shkollës që bëjnë Amerikë për në Shqipëri, se një vit do me thënë a i ka qenë ilegalisht i punësun në punë që bo, pavarësi se që djali është Këlliqi, pavarësi se që respekti këzo ka unë që është gjarë me gjufë,
e harrojmë këtë. Jo, jo, e harrojmë këtë, e morim djallë për sosëm, se është për quni mirë, quni mirë, e më kuptove. Ajo është djallë që s'bë keq kur, s'ma do menja. Më kuptove, se asë ti asë me rrejtë, këpas e shumë tu dhe kur rrejtë. Së ti mërë burë, duhet njënë, ju di me rrejtë, më duhet shumë dritë. Nesë, në rrinë këtë tema. Dhe këti i ka gjithë kleçkën, që në qovë se kjo djalli, pra kjo... Kulliqë. Nesë pas nesë, delë kundra salës, do dilë të kundra salës, do e thonë një gjohë. Vitë në 4 ose vitë në 5 ti se ke marrë unë politikë një kumë. Këtu ti ke bo një shkelje që je për burë. Ke marrë masë në të fejë se s'kishe po dë vjetë. Qa bona me shpikimin e këti djaloshi, shpikua të tërë skemën se si Sali Berisha e ka dëmtu të djatën. Pra nuk kalon njerëz me personalitet, njerëz me fjalë, njerëz me ide. Po i ka thonë ju do bojnë gjithë marionetat e mia. Duhet pa tjetër të dini të gënjeni, të dini mos keni fytyrë që t'jeni për dë. Pra, dëmët madhë nuk i ka bo njeri asaj, sa për mendimin tim, modest, po kjo është thashë thëmë, kjo që të thëmë, mos ma meni për është, nuk maj përgjësi ligjore për. Unë meni që e ka pagu Kim Jank, zarin që të qisat këshia në antikomunistët, menoj unë, që i ka mërë nga i Korezë Veriu. A thua? është thashë thëmë, të nuk... Por logika më thonë të Kim Jong-un. Kim Jong-un i ka thonë, legit ka thonë, qitë paftyrësin që të thonë ato, bo, për ju shqit më mjë më burë kse jashtë. Kaq paftyrës a jeni, sa s'keni lonë një shenjë, bukur, një gjithë, 33 vjetë, e po njeri, e ke përja sushë për shemë, i gru që është raft 30 vjetë, kanë qenë ca gjyshe, amë ka rafa i burë, 30 vjetë. Po, thot, vitën dakë, thot, të kish lezet, matë e pa fume, vartë, me këte skejat e pjesën, vitë e pa fume, do më nuk kemi një vend pozitiv që t'i thush t'i robit, 33 vjetë. Më kuptove? Thoshtë, apo hatë e bukur, apo e pitër, a kinë me lezet. E thoshtë, ajo, gruja, po ishe kisha më dru, 33 vjetë. Kujtova, Barcelet, më blënja dhe kjo, i thotë, vrau grunë njone. E i tha, si e vrave grunë, i tha. Pa e vrave, i tha. Po 30 martes, i tha, si e. Do t'i që ka zati, e di si jemi neblo njadët, hë, sot të nëthër, dhe ma 30, dhe da. Apo e keni dhe ju nga tiranë këtu. Gjohë, gjohë, mamu, ja. Edhe ju ishtu një punë si vlo njadët. Kjo, ha me rali, qa me noti për këtë? Për kë, vlënjatët? E që, për vlënjatët. Po dhe e më vlënjatët, më staj nga të shmonë. Si duken vlënjatët? Nuk kam mendim për ta. Më duken si ma lokët e jugot, më fakt. Janë më keqë, janë më lartë që një beldedi, po... Më përqinë, më thënë, kanë atë temperamentin e ndërthurin mirë, malësin dhe jugon. Në në qërësantë. Me gjitha të... Dhe e po, e kanë disat për bashkë, për unë kanë fjallin e dhëmë. Po edhe ata kanë ndryshuar kote e fundit dhe më nëme. Vlënjatët... E kanë fjallën e vënë. Vlënjatët... Por ama, dhe më tha një vlënjat një herë, dëgjo vla tha, ne po nga bëre miq tha, të ndjekim deri në fund në Amerikë tha. Ama të qajnë bëllë. Pa përfrejtë. Gjo. Për mu vlënjatët janë fundi më me humor, janë njerëzit më me humor. Janë njerëzit më fantastik. Ato janë... Kanë, po e kanë të rëndë, se të si mërë dhe është. Ma të rëndë, pa të rëndë, ata janë kërë. Sinqerisht. E kanë të rëndë. Edhe miqë dhe njatë që i kam, se që ka një lezet më bu, se që ka një... Edhe ku të shanë me lezet, dhe me qeshë i e përpare. Që ajo, vajdi njerë, pa i kanë të rëndë, i kanë këshu, për shumë që... Janë kërë. Ishte njëri... Janë si angles të Shqipëris, ata, po të shikosh. Po, e vërtet. Sinqerisht, janë si angles të Shqipëris. Dhe mu, për shumë, pavësit... Duket një ofur ty, se si e bën humorin, që besoj që ka ndikim humori angles. Kanë gjashmëritë madhë, se përshë humora serios, pa qeshur, pa... Unë mendoj që edhe Shkodranë dhe kanë paparë. Ja, këtu për shumë e kuptot edhe ti ke problemet e tuja. Sepse vlënjatët e ka njëshë. Nuk krasojt asë një me vlënjatët. Më humor vlënjatës një s'krasojt. E më përqo shumë e fundit e vlënjatët. Tu nga Shkodra kam njështë e mi, a më kuptot. Jo, e di më të dirë. Jo, sinqerisht, nuk kam qaj... Asë një s'kom nga Vlora. Asë një.
Por më kam bën një përshtypje të jashtëzakonshme. Ndas për patriotizëm, ndas për patriotizëm. Atë kam dashur. Fal. Ndas për patriotizëm, në ndas për humor. Dhe kanë dhe një gjë tjetër. Me vërtet, që ata për shembull si mund të them e kanë dashurinë me të qelluar. Të gricin në fillim. Do të duamoj që ne mund. Të gricin në fillim, pastaj bëhesh miq ose shok, edhe janë. Një shoku im nga Kukshi. Një shoku im nga Kukshi që ka shpinë në Vlorë, shpinë në pushimin. Ai thotë fjalë bukur, vlonjave bolti gjë pasuardin, se e kalon me ta, i hakero kollaj, më thënë, e jam me kollaj. Po, kanë, e vërteta është, kanë humor, kanë, do më thënë, basaletet e tyre. Kanë një humor tjerë zakonisht. Por, nga që i bëjnë pat qeshur, edhe ti duhet të vështirë t'i kuptosh, si i tha, i përshumë, që vajtën dy blonjate, i thamë, taksijës, vla, i tha, sa bën taksia dherë në Vlorë, 90.000 lekë, tha, a, mirë, na, 30 unë, na, 6 vjetë. O, e ju thash, 90, i tha, po, që, ti zdo ishë me ne, dhe ne do paguem. Edhe pa tjetër që e kanë atë të lezeshëm, ose sidomos në momentet të vështira ju dele e se trimim, po unë këthe e vlerë so edhe nga vëriju. Shiko, unë mendoj që humori është atribut njerëzve inteligentë. Përse kam thënë unë, e ka thënë Mark Twain, Dritroa Gomë. Mu edhe Dibranë në përqenë shumë. Po, e, po kanë dialektin qikë të vështira, da vë të kuptuar. Kanë një humore, kanë një ironi. Por, unë për shumë kam dëgjuar Barsalet përveç Shkodrës, që është, unë mendoj që është numri një. Për, nga që edhe kam jetuar në Shkodrë, nga do thuash edhe në Vlorë, oke, okay, edhe në Vlorë. Po ka një karakter të ndryshëm në humori, po edhe Kukshi dhe Tropoja kanë lezetin e vetë në humor. Edhe Firi ka lezetin e vetë. Edhe Firi ishë lezetin në humor. Po se kush është Njishi? Kush Njishi është Vlora? Pik. Mbase. S'kam që ju bëjë vlenjat, nuk është e o dhash nga okay. Nga dëshira, po e meritoni. Duke qënë se një ishe një humorin dhe e bën humorin, është versimi jo që unë... E meritoni. Është fajn. Dhe do flasim prapë fjatë mirë për Salin apo? Po pra e lamë... Merali, në thujnë e fjatë mirë për Salin. Të punën e Salës, po ja u le juve, se ju e diskutoni më mirë. Dhe shatë ju pysja për një gjë, pak ndoshta kontroverse që e kam parë. Ju keni rastisa të reklamën, unë në fakt ato kuklat i quaj babushka, po janë, kanë emër tjetër ato kuklat ruse që hapen. Matryoshka. Matryoshka. E ke para të reklamën që është tip, e hapin ato pasaj del Kremlini, dalin këta të opozitës dhe është bërë si këtë kohë gjatë fushatës. E gjatë me tregu që duket opozita, e mbështet Rusije, e di po, që është e një i tha gjë. Jo se kam patë. Po. Unë e pash, sot e pash. Unë më ka rastisht një 2-3 herë dhe disha të kapja një tem pak shumë. Tani po e marrim që ideja, sepse me atë reklamën pa tjetër do të përcillet mesajë që opozita paguhet nga Rusije dhe përfaqëson të drejtat e Rusit dhe këto, budalliqet. Tani, neve në Shqipëri kemi atë krenarin që gjithme ne jemi me BE-n, jemi me Amerikën dhe Rusinja kemi lënë Serbit. Teorikisht. Po. Që do të thënë ata janë me Serbin, ne jemi këtu. Po. A ju bën pak përshtypje se duat ta lidh pak me atë që theti për Escobarin, që kishte dhënë mesazh që prap doni të merreni me të kaluamen ju jemi, do të them për pak a shumë i orientoj njerëzit si të votonin. Po. Edhe pse ne natyrisht na pëlqen ajo sepse nuk me si e kemi diskutuar dhe këtu nuk shohim kandidat më të mirë se Erjon Velia për momentin. Po. Vetëm çfarë përfaqëson komenti i tij. Pra, dua të bëj një paralelizëm. Po të shofër Serbin që gjithashtu okay, ka mbështetjen e Rusit e këto, ju duket interesante si Rusi nuk i ndërhyn shumë në politikat e brendshme, pra po ta ka për Serbin, është dhe me atë të BE-s, dhe me Amerikën është okej, ka dhe influencën e Rusit, dhe sot ka hap 22 kapitoj nga 35 të BE-s. Unë nuk e di sa kemi hap ne, po s'besoj është afër asaj shifre, ne jemi me Amerikën, Amerika dhe pse sot na pëlqejnë komentet që bëri, kemi 30 ca vite që komentet, jam, do me thënë, kam bërë komentet në mënyrë sistematike, dhe ato janë një formë, për mua tendencë imperialiste, në shumë raste na kanë bërë dëm dhe duke qenë në Amerikën ja ku jemi ne dhe ja ku është prandaj tash pak kontroverse Serbia. Si, domethënë,
i shef këto ndarjet geopolitike të Shqipërisë. Tani problemi, po ti përgjigjem pak, domethënë, domundon të përgjigjem me shpirt kësaj gjëje, se është gjë shpirti. Dashuria nuk ka sy e vesh, është gjë shpirtërore. Dhe është si puna e saj për shkak që të rish të realizosh sepse dashuro tjetrin, shumë herë se kupto. Po, është dashni, më kupto. Dashi, i ke patë për shumë në Afrikë, po të amoni. Në Afrikë, njëzit janë, do më thënë, shumë besimtar se sa në Europë. Më kupto? Dhe, natyrisht, kanë gjitha llojet e smundjeve, gjitha llojet e gjonave, halleve, një tjetër. Po aty, dashurisë ja heq dot aty. Do të thënë, ato e duan, si më thënë, fenë e njëri tjetrit në mënyrë fantastike dhe nuk e shohin ata se po mia zot atë sidëm pse prunë këtu ose pse prunë këtë malaria, pse prunë këtë, pse prunë atë. Se është dashuri. Kështu që unë mendoj që ne përgjithsisht jemi ke pjesa dashurisë, jemi ke pjesa dashurisë sepse po ta morim nga ana logjike, gjë që dashuria nuk e pranon, është me vërtetëja të fundit në Ballkan edhe në Europë për ndonjë, si mund të them, favor. Për favore, sepse vizat Kosova për shembull akoma si kam marrë, do i mori në janar 2020. Me kismet. Në janar me kismet. Dhe unë nuk e kuptoj se kush do i hikin janar mo. Sepse kush ishte për t'hik, për hikin. Atje në janar nuk e di kush ngel për t'hik. Po kjo do quhet arritje, do nisem fishek zjarre në janar, dhe kjo është turpi mod. Nuk do nisem fishek zjarre, këtë ligje. Po shumë kemi 30 e ca vjet që e ka majtë salën për shtet. Sa ta e kanë majtë? Po ta shofës? Ata e kanë majtë. Dhe ta shi po e sulmojnë. Pra i bi paka shumë, po ta morim, është për shumë e ke përësysh, të ecësh rrugës me qantë, me këshu, me lekë, me kostumë, e të darin të t'i vjedhin gjitha, kostumin, qantën, lekët, atletet, breket. Në fund fajtë, të të njoni, jemi paltuta ati. Filo kërë i fajtë simpatie, pra të, amë këpto. Edhe i kënë të të sa burri mire, do në harro që ti ke pas gjitha për para. Me kostume, me qonë, me lege, me kështu. Jo, do shtë të dhe e qifë më ndryshë. Që në basit të ka, ti ka vjetë se gjitha dhe thotë këto tutat, po t'i lemë, zdalësh bëthi ashtë. Bravo, bravo. Edhe këtu të shetë i kryo simpatia, në të kryo një atë lidhin. Se ke menin të që t'i qëroj të gjitha. Jo, po këte, edhe këshu është dhe kjo puna salës të shi, për shumë. Se diam këtu, sepse e zenjë, ne tani, po të shikosh Shqiprinë, se si është kafshu. Çfarë do lloj gjoje që ne duam ndërtu? Çfarë do lloj gjoje që ne duam ndërtu? Më kujto, do më ndërtoj fshat, duhet më prish gjysmën e fshatit. Me ndërtimet që janë bërë këto 33 vjet. Do më ndërtoj rrugë në qytet, duhet më prish gjysmën e fshatit prapë, se prapë fshati është ajo pjesa, pavarësisht se tash qytet. Mund të ngjyrë, edhe me pagu lekët. Edhe me pagu lekët. Pra, nuk ke vend ku ta kapësh që ti do më rregullu që nuk ti do vini. Më duam për të ardhur saksisht ajo tema e pyetja që bënim. Me punën në fakt, shikoj, ishte një lloj pyetje retorike në një farë mënyre. Po unë mendoj më herë që e para punës është pesha politike e Serbisë në Ballkan. Serbët janë 8 milionë. Janë një popull që kanë ndezë një luftë botërore. Letë flasim pa dorashka. Në luftën e parë botërore kanë qenë aleat me Antantën, pra me fitusit në vonë. Dhe ka qenë një moment kur Gjermanët po bënin mësymje në betejën e Verdunit. Francezët ishin në presion shumë të madhë. Edhe francezët ju kërkojnë serve, ju lutem thot, bëni një kundër mësymje që të bjerë presioni këne nga ne. Okay. Serbët pamërësi se kishin bërë një mësymje dhe kishin mësuar humbjet mba dhe nuk kishin forca që të bëni një mësymje dytë, bëni një mësymje dytë dhe quhet Beteja mbi Drinë.
Kjo bëri që u shkatrua komplet mbretëria serbe dhe kaluan pasaj ata ushtarë që i mbetën pasaj austriarë nuk zinin më robi, po shkatonin dhe popullësia serbis ra me 1/4, do më thënë nga 6 milion serb që ishin atë kohë 1 milion e gjusë i pushkatuan. Nuk bën një dallime austriakët, këzë zinin e pushkatonin. Dhe një pjesa e mbetur e ushtris kaloi në për Shqipëri dhe u ngarkua në Durrës që e morën dhe e quan në Korfuz. Dhe pasaj e quan prapë në frontin e Selanikut që quaj. Në luftën e dytë botërore, serbët patën një luftë shumë të madhe partizane, të cilës janë shumë mirë njohës, dhe pavarësisht se ajo ishte një luftë e tmerrshme civile, më e tmerrshme se jona, ata patën, në qoftë se mos është nevoja të konsultosh burime të stërholluara, boll të konsultosh Wikipedian, po edhe Basil Little Heart e përmend shumë, serbët në luftë civile vranë shumë më tepër se sa neve, po serb, sepse kishin edhe nacionalist shumë fuqishëm, Draža Mihajlović, i cili ishte me brigada të tëra, dhe ti do e bëri luftë më tepër bëri me Draža Mihajlović, i cili ishte aleat me anglezët, por pastaj duke parë që anglezët më banin anën e Tito sulit me gjermanët, është një histori shumë interesante. Shumë. Dhe mbas luftës, Tito e pati fat, sepse të deleguar anglet pati djalin e Churchillit, Rudolfin. Dhe, pavarësisht luftës së tmerrshme civile, e cila në bazën numra e del që ka qenë me madhe se sa tek neve, për frym popullësie po flas, dhe me gjithë se neve kemi vrarë parti Gjerman barabar sa që kanë vrarë ata, për frym popullësie, barabar kemi vrarë, neve duke qenë një popull autolezionist, një popull ku agenturat e huaja, spionët e huaj, na kanë kthyer historinë mbrapsh, neve vazhdojmë akoma tallim me luftën tonë nacional shqiptare, rrjedhimisht bota nuk ka se si ka respekt për neve. Ndërkohë serbët majtë djathë e mbyllën këtë histori, jemi fitimtarë, thamë. Një kroatët bën nomin në një moment, që deshë... Ushtashët kroatë kanë... Jo, ishte një moment, te për i vështirë, mos ka pojmë ka një 5-6 vjetë, që del një tipë revizionisti i luftës ashtu, deshi dojgjen, lagjen. Në atë zishë në qërë, jo. Nuk bërë baki, nuk... Do më thënë, janë ca gjërat shenjta, dhe kjo pastaj në sytë e perëndimorëve, kryonë, thonë, këta janë popull me edukacinë e se edhe perëndimorët kanë bërë 1020, po thonë që kjo është e mira, që të dalë tek ajo që thotë ti, se dojë ati jefja një përgjigje shteruse që i thonë. Serbët kanë simpati të mëdhaja në Europë, dhe prandaj edhe Europa mban gjithmonë në anën e tyre. Dhe ata e kanë fitu me gjakë këtë punë. Nuk e kanë fituar që priti qikë dhe mishit pishet dhe heli mos digjet, si dëshin me e bo nacionalisës shqiptarë në luftën e dytë botërore, që po të kishin fitu ata, ne do kishim shku për lesh, se plani ishte që undanim në mes, i këtë gjysma e Greqisë gjysma. Mirë po, ne mbas kësaj, si rezultati punës a agenturave të huaja e njërë, ne vazhdojmë denigrojmë luftën tonë. Ne kemi përfrym popullësie, po aq të humbur sa çka Jugosllavia. Ne kemi 28, keni gjuti që sa herë bie fjala kjo 28, dalin shallën, e shajnë, ne s'kemi as 2800, jo po na gjeni ku i keni ato 2800 vare, etj. Tani, serbinë e duan për qasjen përndimore që kanë ata. Kujdes me mikrofoni. Po. E dyta, ata kanë problem se Serbia, në qo se Balkani të thonë fuqi baruti është Serbia që ka djegur dyherë Balkanin. E ka djegur luftën balkanike, e ka djegur dhe luftën e parë botërore. E ka djegur 3 herë, më falë edhe 95-ën. Sepse ka një lloj nervi, dhe Europa ndaj tyres qaset me shumë kujdes. Dhe edhe një qovë se flirtojnë me serbët, se i thonë dale se serbët unë jam njëti me rusët, se unë jam njëti gjak e njërën e tjetën, e të tjera. Pa te kanë pas ato, që gjithë kohën kanë flirtu, kjo është. Edhe kanë fituar, Armarildo. Edhe kanë flirtu.
Po edhe kam fletu. Po çon. Kan flirtu dhe fiton. Mas 44, atë bën atë flirtim. Që tani po bëhet pak a shumë debati midis ju të dy, a është më mirë ti jesh besnik apo tip që flirton? Ku arrin më shumë? Jo, un mendoj që ata edhe flirtojnë, por edhe kanë simpatinë në botë ata. Po pra, po ne jemi besnik ndaj Amerikës, ndaj Evropës, po kjo tipja që sikur flirton, sikur çik tu, çik atë, sikur po merr çik më shumë se ne, që jemi të për besnik apo jo? Po ti nuk ke ndonjë histori që mund të flirtosh. Për shembull, nëse ti do kishe historinë që në luftën e parë botërore, megjithëse ishte shteti i ri, të kishe organin, po ti në luftën e parë, mbas luftës së parë botërore doli Republika e Mirëditës, që tha unë do dal më vete, tha, shtypi edhe monedhën e vet, u lidhë edhe me, është njohur nga tre shtete Republika e Mirëditës. Ti dole kam ku në hane. Në luftën e, mbas i mbarë luftën e parë botërore, ti ke qenë vendi eksperimental ku njerëzit pranonin të hidheshin diversant se do zhdukim komunizmin. Vetëm në Ukrainë janë herë. Bravo, në Ukrainë. Dhe ishte plani Nightingal, se kanë lexuar shumë mirë. Dhe plani Nightingal, thanë shikohan ata, e fillun, si, janë shumë larg linjat e avionëve njëri tjetër, mbasën e Rusia ishte tjetër punë të ditë. Atëherë po e provojmë në Shqipëri, tha. Edhe e provuan në Shqipëri, kaqë ishte muhabeti dhe umbyllën. Por, nuk është se e kam provu në Shqipëri, e provu në të gjithë vëndet, se për mos të arrojmë për shumë, po flasim për Italinë, në kohën që partia komuniste do ishte, do më nishe shumë afër fitimit zgjedhjeve, nuk e lanë gjo pak thyrë për mes. Pra një lloj diversionizmi e bën dhe në Itali, bile shumë. Po, po flasë për diversionizmi klasik. Duk u fut edhe vetë, si mirë, mos i dalim pyetjes, kam shumë se shu i thunem. Si? Kam halin mos i dalim jo, nga pyetja. Jo, nga pyetja. Nga pyetja. Se edhe ju mund të mësoni diçka mua. Kjo diversionantët? Diversantë, terroristë. Po, tani, këta janë bëjt fjallë vetëm për terroristë, apo dhe ata që vinin si spiuna? Dhe këta të cilësojshë si diversantë? Po, pra, ta ishte terroristë, diversantë, vinin... Shiko, është tjetër spiuni dhe tjetër... Po, pra, që i fuste për shëmbu Anglia, Amerika, këtu për kryu probleme këta. Në përmjet Jugoslavisë, në përmjet Greqisë, në përmjet Jugoslavisë. Po, përmjet një artikull akademik para një viti, dhe foli pikërisht që Franca me një... si tip, si quhet kjo, një, qash fjala, një tip, si quhet projekt, që futi këtu ca diversa, një tip projekt, një tip, e gjeni vetë fjallën, futi dikute 3400 spiun shqiptarë. Edhe disha më bëri çudi, njerëz që thonë për shembull, i ke dëgjuar ato historitë që shumica janë totalisht, do të thënë, vjen keq kur thuajnë, o po e shif se gjyshin ti me internuam, po si ishte spion, po si ishte... Tani, 3400 në një projekt, gjyshi dikujt ishte spion. Apo jo? Mund t'ishin dhe 2-3 gjysha dhe 3400 dhe. Me 3400 në njënës i ka taku gjyshi e dashnuri gjyshi si po spion, të dy bashkë. Jo, këtë dhe presë... Po, se mund, duke unis nga shifrat. Post, I'm just guessing. Nese, ajo që ka ndodhë, sepse të gjohë më shumë vëmandje, në qovë se ke prasysh është ajo ana tjetër që unë marë. Në vitin 90, sepse nga vitit 21-22, kër ne fillum luftën nacionalë qimtare, që natyrisht kishte për qatë u krenoje, luftën nacionalë qimtare, nuk ka asë një që mund përveç këta që janë pagum nga diku, që mund të ahudin poshtë, nuk mund të ahudin do të poshtë njeri. Dhe 45 vjet që dole nga feudalizmi, nga vagoni funit i feudalizmit, a i funit fare, sepse feudal ishin edhe këni nga Rumania, po po të shofësh Bukureshtin me pishinën e qëndrës Tiranës, në atë vit, Bukureshti i kishte, i ke video, Bukureshti kishte edhe video, ne i kishin foto, në qëfë se ke pasurisht fotot e 22-shit, 21-shit, po të shikosh, edhe ato video që mojë italiani, do më mjë mësë i shofë, se thush, o zotë, nuk janë të njëtë. Më do, ju fashiste poshtë. Ishte bukur se kishte një nëzjerë njëni, një foto tjera. Bukur e shti, bravo. Thoshe komenti poshtë, në të antin. Asa bukur. Sa qytet elegant. Po, sa qytet. Aty ushin vetëm 5 godina, kusur ishte. Ashtë si të thush i gruje 88 vjeç me kancer aty që zgalon kockë
ashtu mish mas trupit e tu vë sa elegante je. Nëse dalim ke ke ajo pjesa tjetër. Bukur. E ke shkon kafardhi, është shumë elegant. Po. Bukur komplet. Bukur. Bukuresti, Bukuresti më bëni shumë përshtypje, ja? Se di se sinqerisht, unë mendoj se jemi aty aty. Bukuresti ishte si me qenë Parisi. Do të kanë thënë Parisi Ballkanit. Se këtë ditë që i kanë thënë Parisi Ballkanit? Po më la me shumë, okay, se unë isha akoma me ato, më le, se kam shumë shumë shgënjime mjecës. Ok. Ska ku shko. Pra, dolëm një histori vërtet e jersë zakonshme, do më thënë që të bë krenar, për të qenë të shqiptar, harroje qërë krau kishëm, që dalësh nga funi, vagoni funi të mesjetës, dhe dalësh gati 100% i shkolluar, apo forcë pune nga i 100%, 99%, a është një merit e jersë zakonshme, e këti popullit, e popullit. Dhe nga 90-ta, gjej tani, shkatrove gjithçka undërtu, po nuk shkatrove vetëm këtë, shkatrove edhe dashurin, komplet, totalisht, në mund thelbire, nuk le figur që të jep të krenari kombëtare pa i nxjerrë se kë ka dashur, ku ka pas borxhe, qa hallesh ka pas e një tjetër. Më kuptove, këte kroatët, serbët, etjerë, nuk e bëjnë, nuk ta lejojnë ta bësh. As nuk i futen asaj, se thash dihere, kroatët vërtet ishte një problem shumë serios që fa ndodhe atje, se do t'a vritqin, do t'i diqin shpinë ati personit. Më do që filloj duke folë për luftën. Do dhe me revizionu. Jo, ato nuk i kishin fare protest. Ato ishin shoku, hajde se t'gati shoku. Në këtë moment, qërbo, ti letër shenës dëshmorët që luftojnë për i komë, kush do qofshin? Qofse ti letë shenët këto, qëfar ke bo? Ke bo atë që krenaria kombëtare është... Bo, jo, edhe mos të dhimbe të jetë me dhe në krabë, nuk do nderove, kjo të bo. Nuk do t'i lënë kalamajt rrugëve, nuk do të respektojnë gruan, janë gjitha bërë. Që fa në ufutë si frimë të 33 vjetë, dhe një fatkesi e zakonshme kjo, ishte antikomunizmi. Duke në ufutë si frimë antikomunizmi, ne i ramë gjdo gjoje me vlerë që ishte në këtë tokë. Nga familia ke dashuria për atë dhejën, ke ndërtimet, ke pejmet, ke ujësielsat, ke hidrocentralet, ke nuk e lamë gjonë në komë. Kur analogia është kjo, kur të djathët e botës, nëse dikush kishte bo më shumë se shteti vetë, jo të shkatroshin shtetë vetë, por kur dikush kishte bo më shumë se shteti vetë, ose kishte një resource, burime më shumë se shteti vetë, të djathët, pra jo komuniste qëllë, po të djathët shkoshin dhe pushtoshin atë shtetin, t'ja meshin atë gjohën, e ta bishin kë shteti vetë. Në të djathët tanë, me Sali Berishën krye, pra, kjo është e veçanta që do ta njohë historia botënore, pra që thuti je i njanshëm, si jam i njanshëm, është kjo, që bon, që nuk i lanë gjonë kom në Shqipëri. Nga familia, ke dashuria për atë dhejën, ke gjdo gjonë. E këthim prap me sjetë, prap me gishtë, të firmasë. Këshu që... Shë, Amarildo... Nuk do t'ja heqësh këtë me i Sali Berishës. Del për herë të tretë. Delta mama ja puna që duke sigur të tjera të duan këtë vënd më shumë se sa neve. Eh? Unë nuk po them që e Skobari në do neve, po thot, kë nuk bënë. Tani. Kë nuk bënë, se kë nuk më bënë as mua nuk më bënë mamë. Nuk më thot, nuk më bënë mu. Me fjallë tjera, ai po thot, nuk më bënë mu. Nuk më bënë mu punë mu. A jo, shumë. Sepse. Se ndoshta na bënë punë ne, atëherë. Sepse. Unë, diçka për shumë që me prap dalim ka jo pyetje që bërim e reali, është kjo. Në që ose e kemë në re, nëse dikush, për shumë, si më të themë në ty, një biznesmen, ja shtetit diku, me ndohet që ka një lidhje me Putini, për morën që, ingrin gjitha setet, ingri fjalla, ingri vetla, ingri ftyra, gjitha. Kurse me Salen, ne kemi, sa u bo,
non grata, ka pushtu gjithë televizionet, gjithë gjonat, tër tër tër, boni foltore, bleu stadium. Pra, është Escobar që thot nuk na bon ne, po me ju vazhdoni merën me këtë. Po t'ishin miq, ishte pikish kjo që tha shumë. Sali, nga sot mos dil mo për jashtë ati palatit. Pik. Qetësi. Të ngri në setet. Të ngri fjala, nuk kam mo, nuk përmenet mo. Sepse ato i kanë tër format me cilin kam pushtu tër botën. A pse mund t'ja thonë këtë Sali si mos dil mo nga shpia? Edhe me është me gjohë tjetër, përste, fillo. Kështu që edhe kjo lojë nuk më pëlqej shumë, sepse a i vazhdojnë bëjtë dome, Saliu vazhdojnë bëjtë dome, në kur hapët televizorin, kur shikoj i gjohë. Po shifësha, po shifësha i diçka interesante, po fliste Rion Velia. Por këtë sheshin që është hapë deke lumi, paka shumë, për këtë terenë. Bulevar Meri, tëri unë fare, atë në fundit. Nga stacionit të rejnë dretu. Bravo, dhe i po fliste për i projekt, më thoshte Tirana e 100 viteve të ardhshme, dhe po fliste për atë pjesën. Tani, se qa është domi që në ka bërë Saliu, që ta kuptoj njëzë. Unë duhe një person, që dilte kundra Rion Velis dhe ti thoshte dëgjoj. Nuk duhet bëu kështu, duhet bëu L. Dhe duhet bëu L me bulevardin për këtë arsye ose për atë arsye, sepse këtu na vjen kjo. Do më ke pasur të shpjegohet nga ana shkencore se pse duhet bëu L. Kalo ke pjesa tjetër, ai del me dy gishtat. Si kanë bënë dy gishtat? I ka bëj tjetër, po që unë e pranova. Po bëj tash. Më shef mami. Do më thonë, e ke parasysh të shi, ky thot do bëj projekt për 100 vjet, pra po të flet për ca gjona, që kanë një interes, kanë një zhvillim, ky flet, ose për, që të mund të, atë kosin e bicikletave, nuk duen bicikleta në rrugë, nuk i ka bota bicikleta në rrugë, i ka bota bicikleta dhe i ka në trotuar, a e kupto me qa gomari të shi, sa i një anëshëm duhet, ma shpjegoti mu anën. Po njësë ma thurje, si duke ty në fushat ka qëtë madhe propagandistike, a me idet e tyre. Qa ideje ka njësë ma thurje? Se di, nuk... E më si qesh, me më të qa ideje ka? E jo ta shpjegoj me të qa ideje ka. E kanë djejë, pasi jo, jo, i kanë djejë. Jo më kanë ngacmu, sin qesh, sepse janë prodhimi i 33 vjetve. Njësë ma thurje është ajo, e ke pesysh, ajo fine art e 33 vjetëve që ka prodhu Sala, Liri dhe këta me radhë. Kjo është një smathurje. Dhe thonë që e ke pasysh? Një smathurje. Kundra ndërtimeve. Një smathurje. Kundra liqenit. Dhe më në parkut liqenit. Një smathurje. Kundra gjdo gjoje. Një smathurje. Për autobuza fri. Ato e ka Belindi. Më falë. Jo, se ka dhe gjë tjetë të bukur njës mathurje. Njës mathurje, kjo është më e bukra. Që të kuptohet të mom nga njerëzit se kush është njës mathurje. Njës mathurje është për privat, më falë, për shtetëzimin, në gjojnë vëmëndje, është për shtetëzimin e të gjitha pasurive natyrore të Shqipërisë. Jo, ja ka lënë njës mathurje ati. Ati komunistët që folim shparë. Po. Po, oja ka lo, këto janë për shtetëzim. Shtetëzimin e gjithë pasurive natyrore. Dhe shtetëzoj, njësë ma thujet, dhe shtetëzoj Amerikës edhe këtyn e tjerve, privatit, atë e pasurit natyrore. Një minutë se s'ka marru këtu njësë ma thujet. Dhe ka lo ke krau tjetër dhe thot, ti jepen lekët dhe është të prekzuar, ati si ka pas aji që ka pas atë televizionin Agon Channel? Oho. Gjatë gjithë kohës, po të shofësh postimet e tyre, është t'i jepen leket ati se ka sulmuar biznesmenin. Qeveria Rama ka sulmuar, do me thonë, më pa bydh, se njësë mathurje vetëm media ose politika shqiptare mund prodhote. Më të qurin tumë dhe më karagjos nuk i prodhote dot
i tok tjetër për vetë se duke pas këtë lloj media për 33 vjet. Është prodhim fantastik. Po mund të vëre. Ne ja, po edhe për këtë duhet jemi krenar. Po edhe ky është prodhim i Salës, kështu që mos e ha meritën ka ato tjera. Është prodhim i Salës, çfarë mund të çap lloj politike ka bë. E vetmja gjë që nisma thurje ka në kështu, thot ne jemi të ri. Po imagjino se që të rish janë ata. Për Edin, këtë në më në fornë në njëherë. Që të flasë për Edin? Për Edin, unë kam... Për gjonat e këshia. Po, për gjonat e këshia. Gjonat e këshia që mund të flasë për Edin Ramën, që do ishte, në fakt, bukur të hapshim një program, gjonat e këshia që flasë për Edin Ramën, janë këto. Edin Ramën nuk arriti docë në 10 vjeta, 12 vjeta, sa i bi këto, që të ndezi frymën kombëtare. Të ndezi frymën kombëtare. Si ndizet fryma kombëtare? Shumë e thjeshtë. Në qofë se ti bo projekte, mos e luaj atë mikrofon më burë shabu. E afrojt e goja më burë që të një gjotë mirë, po ha? Për 10 vjetë. Unë shamë si të gjeri një orë pa lëviz, duke që e ke po ushtrinë, që të thotë të thotë e komandanti, këtu vishënimin dhe mos luaj, se do ka luar miku. Ska më po ushtri, 3 muaj s'borë, braun. Që që nuk mëri... Po, pra të hapët. Nëjse, Edi Rama për 10 vjetë, bashkë me Arion Velin, nuk arritën dotë që të zgjojnë frymën kombëtare. Dhe në qofë se nuk arrin do të zgjosh frymën kombëtare, ti ke defekte strukturore në ose ideore në atë programin tënë. Sepse, si zgjohet kjo frymë? Kjo frymë zgjohet duke, si mund të them, sponsorizuar apo ngritur këto grupet e qëndrave, këto të qyteteve, të gjërave, garat ndryshme, kush e bof fshatin më të bukur, kush, amë të se, këshu sponsorizohen të, përshomu, o, filan fshati Korçës është më i bukur në Shqipëri se ka bacet më të bukra. Vrrr, fillo... Êshtë programi 100 fshatrave. Si, po pra, po, është një programi 100 fshatrave, është tjetër gjo kjo, dhe është tjetër gjo kjo që përthemon. Fryma është tjetër gjo, dhe rregullimi është tjetër gjë. Është tjetër me ta rregullu Zoti dhe është tjetër me rregullu ti. Kur ma rregullon Zoti, Edi Rama, është tjetër gjë. Çfarë un po them, është kjo tjetër. Që nëse ti më jep lekët mua ose si mund të them un ty, nëse ti promovo punën time, që ky fshat është më kështu, është më patriot, dela i fshatit tjetër që është më patriot, pra janë ca game, ca tip lojrash që i bëjnë qytetet, fshatra një tjetërn, që promovo patriotizmit. Edi Rama më të ndali më të më thotë qepe, sepse e kam promovu patriotizmit duke të bëhë për shumull një stadion fitus të qmime, një shesh fitus të qmime dhe një këshu. Pra ndaj nuk mund të akrasoj unë me këtë pjesën tjetër që thonë ata e një anqëm. Mundo se unë jam i dy anqëm kërë bëhet Edi Rama me dikë tjetër, ose se qëfar s'ka bëhë Edi Rama, Po jo Edi Rama me lumin, këto që nuk më ta krasojmë, a më kuptove, është tjetër gjoje. Dhe, pra, është kjo pjesë e Edi Ramës që ka qalu. Një nga pjesët e tjera të Edi Ramës që kanë qalu, është për shumë ajo mos gjetja do të instrumentave për ngritjen e pensionëve më shpejt. Okej, okay, a i nga nga vetë thotë, se të duhet një gjështë date, që ka qenë një grope madhe, që duke thithë gjithë ekonominë shqiptare mrena, sepse asë një spagute këto, që quenë? Kontributët. Kontributët. A spagushin korentin, të thithu kontributët. Pra, nuk arri do të, si mund të them, të bësh një kritik që të ketë një bazë dhe në fund, duke ditë se qëfar lumi ka qenë. Po përshëndrimin e kapitaleve në pak duar të jam arrelo. Përqendrimi i kapitaleve në pak duar tani është mos harro se këto kapitale, shumë nga, domethënë pak të një që njohun nga këto kapitale, është kooperativ. Duke qenë kooperativ, sepse ne jemi mësuar me kooperativat e mëve dhe i rësumi i bëm shaq. Kooperativat janë bizneset më suksesshme, janë korporata.
dhe gjithë se cili ka një menim, gjithë se cili bje diçka, këtu ke filxhanin, këtu ke televizorin, këtu ke këtu këte, dhe ti kujto se i kam ledh gjithë një person, jo, ky ka vetëm 1% caktuar në ato lloj biznesi, se di jam kuptove. Këtu lloj kooperativë, më kuptove, ndoshta do ishin shumë të mira që të promovonin, si shto thash, si që po flisim për para, për krenarin kombëtare, pra të promovonin në një qytet, për bizneset bërë. Shkan izraelizët kibucët. Eksaktësisht, dhe kam parë një shprehje shumë të bukur që ka thonë dikush. Sa, o tha të shikon, tha për shumë, tha një izraelit, si që unë të më bukur, sa e fjallë është e rëndë. Hebre. Bravo. Ti shikon një hebre, tha për shumë që 37 vjeç, bëhet shumë i pasur. Ishe shumë e bukur, jo si shprehje. Janë dhe 6 hebre tjerë, tha që janë pasuru, ku ky është bërë i pasur. E kupton rolin e kooperativës? Dhe këtyne bizneseve të mëdhaja, që unë nuk i kam, nuk jam fut dot, sepse nuk i futem dot, që do më thënë ti studioj se qëfar strukture kanë, po di që këto janë kooperativa. Dhe kur është kooperativ, është suksesi më i madh që mund të ketë i biznes. Dhe, për shumë pash një diçka atje në Vlorë, që nuk po e komentoj shumë, ishte më një pjesë që ne kemi folë bashkë dhe ty s'ka përqyë, kur projekti një e tjetër, do më thënë, logika ati projekti ishte fantastik, që ka njërë që e blenë ty të ashti nga themelet, jo më gati unë blenë e i dhonë nga themelet të ashti. Por me Marinë e Vlorë? Po mërë për Marinë e Vlorë. Më këto. Të shpjegojmë se s'më ka përqyë. Ju e unë të kuptoj. Ju zonë toka e shtetit, po, një privati, po, i cili po e shet, i zonë falat, ndërkohaj po e shet më 30%. Po, këtu është problemi, po, i pasurisë populore, jena të ufolë për zonën më të bukur shqiptisë. Shqiptisë që ndodhë, tani, më këtë se duhet t'ja shpjegojmë publikut, po në fakt duhet flasim, një gjotë të flasim pak me shqiptisë. Jo, flasim sa duhet. Të kuptoj. Ka që gjurën e njofë, unë mund të tajabë t'ju falas më 30%, sepse ti ndoshta s'ke lek ta blesh momentin. Ti do ndërtosh aty, do t'i shesh me 100%. Po. Po ti këtë 30% që në tim do ma këthesh. Ti s'ke ku shko pa më këthy 30% që. Se është pasuria ime, është pasuria povëdhët. Tani, të them diçka? Është skela. Një form tjetër, një skem, të tjap një skem interesante? Është skela. Është po vend që është i bonifikum. Me kanalizime, me elektrikë, nuk jam të të dhonë majnë e malit hekrave, dhe të them, na, mere ti aty, e shko e boje. Jam të të dhonë medën e vëndit, ku shkojnë rruga, elektriku, janë bo punime, dhe është edhe, ka edhe një tjetër. Porti është rekonstruktuar, jo më larkë se para 2 vjetër. Do më thënë, atje një marin do bëhë, po në gjithin ca pilota, ndej për para bolojnë. Nuk i jepet gjithë kundet drejt. Po mirë, dakord. Unë nuk i jep drejt. Tash vetëm duhet të nxjerr atë pjesën time të këndvështrimit ndryshe sepse ti mund të kesh shumë drejt. Unë nuk e njoh. Vetëm po të jap një formë tjetër. Është një ndër aktet korruptive më skandaloze. Të kuptoj. Tash jam mund ta flasun sepse është bërë dhe në Durrës që bërtet sala, po shteti nuk e ka lëshu tokën. Ka thonë, unë ky është aksioni im, ka thonë. Nuk i ka thënë Alabarit që merë ti këtë 30% shpunojët qoftë falë, vetëm shyqër që na erdhe këtu. Ndërsa, ti është bërë e kundër ta, vazhdo së të dush. Nëse është bërë e kundër ta me Alabarin, kjo është detyrimisht do e qëmë korupcionit tjetër. Unë përgjësisht duke ardhë nga një jetë e gjatë në dy vënde komplet ndryshme, dy kultura komplet ndryshme dhe dy kultura shvillimi komplet ndryshme, sepse këtu s'ka pas kultur shvillimi fare. Të ashtë pak nga fillu kulturë e zhvillimit, dhe pa ne në është jam ka që radikal kur flasë për një pjesë që vetëm lapë, i thotë në vetër së opozit, dhe kur flasë për i tjetër, dukem si një anëshëm, po nuk është një anëshëm, është, am këtu më skrasë, është. Qëfar kam parë për shumë, letë themi jashtë, qëfar bëjmë? Vendosin një projekt caktuar në X qytet që është i vdekur, që po vdes. Më kupton? E thonë një pound. Ka pas një pound shtëpi. Në Liverpool, një pound është ishte një shtëpi. Vlora është qytet që po vdes. Vlora është qytet që momentalisht është 1500 euro me. Të lutem vetëm më lë logjikën e shpjegimit okay, po, dhe unë e kuptoj që është korruptiv, vetëm logjikën e shpjegimit, asgjë më tepër.
Dhe u bo, për shumë në Liverpool, ishte një pound një shpi. Pra unë e blej shpi për një pound. Naturisht, në momentin që e blej një pound, dhe pakuj cancel tax, këte, ate, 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 dhe dhe reguloj. Apo jo, se dhe bëjtë të ushme. Sepse i cancel tax në fund fundit vazhdo, si më them të quet, si ku për e paguj i shpi, se është një 107 pound për e morim muja, 130 pound muj, plus tjetër e tjetër e tjetër, shkoj 500. Që a jabë ati një pound, që të si pa, që bleva një pound. Pra nuk është, si në Shqipëri, bleva një pound, që si a pasi gjo mo. Se vje, vje mujë tjetër, të kërko 500 që nejtë. Më i pound e komplet, 580. Këtë mujë për mujë. Êshtë të tjetër një, është 6 nejtë. Jo, qëfë se është ty për mujë, qëfë se është ty për mujë tjetër këtë 580, që shkoj 1700. Pa ku shpet e shpet. Nëjse, ajo që duhet... Po e ti ma fude se ma dhe i paun, po pra ta fude, pra tani e kuptove, vazhdo pa ku e. Dhe ajo që po mundohi sa të thamë, është kjo. Do më thënë, hidh një paun, fude është në vale, pa ku i 2000 nuk del dot. Është del dot. Dhe kjo bëhet për zhvillu i këzon. Tani, nëse ma... Plotësisht dakord. Po jam duke tu bë ti fozdi, plotësisht dakord. Ah, okay. Bë ti fozdi me mikrofonin më së prek. Atë. Ti në vend të flasë ai regjist flet ti apo sa mbjet i belaja. Apo të thotë ai thuj tan mos e ke mikrofonin. Hë. Kur bën ca ndërtime, për shembull, në atë pjesë në skelës, një 20 ca %, mos gabojmë, me shtetin direkt. 15-20% nuk e di, më direkt nga ndërtimi. Në taksa. Në taksa. Mos i ngatron me taksa. Nga blerja. Nga zhvillimi. Në momentin që të kam marrë një biznesmen, në momentin që ja ke dhënë një biznesmeni, janë ca gjëra në kontratë. E para, projekti duhet të jetë fitues botror. Sepse unë e di se çfarë psikopati është ai gjatë që nuk mund t'japi ti ta bësh ti projektin si thot gruaja ke shtëpia. Ai do jetë top of the tops. Gjë, bravo. E dyta, ku ti e bën natë farfeje, ku ti e bën natë farfeje, qëfar do bësh? Në atë do sjellësh një elit të caktua njerëzish? Po shi qa elit është? Është ajo loj elite që borë mujat në përbot. Dhe së lema me borë muj. Sa simpatik, e? Dhe jo e durësit, dhe jo atje nuk se më rëmuja. Do më gërthit aty nga shpia, dilke balkoni, vej flamur, dhe i këtu. Në qovë se je akoma me adrenalin, hudhë nga balkoni, dhe nga qaqavin, cipër, përstaj, po këtu. Dhe i këtu. Kështu që janë ca plane, janë ca... E kuptova. Të shi. Sepse... Forma me cilën po ndërtohet Shqipëria, mu, do më thënë, 100% do studiohet, jam i bindur që do studiohet nga studiues të ekonomisë dhe të politikës, sepse në fakt e Dirama nuk është normal, është gjeni i formës vetë. Se të mash një Shqipëri që s'kishe nga ta kapshe dhe të fusësh gjithë këto loj lidin emrat botës, është diçka që... Ti spekulon me rezultatin, të kuptova, që mos kalojnë nga Vlora, po, shumë korrekt. Imi korrekt. Ti spekulon me rezultatin dhe shteti të merë, këto që thua ti është taksa për pastres, taksa për infrastruktur, taksa, shteti do t'ja marri kujdo, ja merë kujdo. Pati. Unë këtë taksën e infrastrukturës, një në tjetër, mund të të... abstragoj aty në qoftë se do të jepsha majën e hekrave, edhe të thosha që shiko, meqense do t'i bësh ti infrastrukturë gjithë, nuk po ti marr këto, shko aty. Nuk po të marr as tokën sepse është një tokë që si duhet drejtit i lek bashku rruga. Por në momentin që ti e marr mezën e vendit, dhe ke marr një vend ku është infrastruktura dhe gjithë. Ti nuk mund të rrish pa paguar mua hisën e tokës. Sepse e shisja që ndodhë gjithkund. Do me thënë, ti e duke thënë që shko një pronar edhe ndërton dhe pa pritmas i thot pronari tokës, shiko, e ne lamë për me të dhonë 30%, po unë s'jam të dhonë edhe 30%.
Jemi në të njëjtin pozicion. Por i tha mbaroi unë, do të luam më shumë më. Patjetër. Në pra jemi në të njëjtin pozicion. Ti do t'ja pagush atë 30% që ati pronari i tokës, se për ndryshe ai pronari i tokës nuk ti do të ndërtosh atë. Do t'ja pagush sepse ti po fito 170% atë. Okej. Po unë nuk po hyte fitimi jo. Okej. Unë jam duke thënë, ti do t'ja pagush të tokë, sepse jo vetëm se ka vlerë, po këtu gjithë infrastrukturat ka ardhë për shkak të taksave që kanë pagu, ka taks paguzit e mi. Dhe ti nuk mund ta marrësh falas këto. Kaqë. Nuk ka vend të botës, nuk ka vend të botës që i ka infrastrukturën brenda dhe shteti masanej thot mirë, merr edhe tokën falas se kush je është sa mirë mani nga devoti. A ta mbaroi atë ta vazhdojmë atë. Ai ava ala barit i tha, po i tha, do t'jap 30% tokës, po toka është imja i tha, dhe do të marr 30% ndërtimit e tha. Vazhdo. Të shpjegoj gjë tjetër? Po. Në momentin që Vlora do bëhet në atë farfeje që plus atë zhvillime dhe atë tjetër, dhe këte që unë kam pasi projekt, nuk po futem në anën korruptive mund të jetë 100%, anë, mos më merë që them që nuk është e korruptuar, po them që është korruptuar, po asumoj që është e korruptuar. Në momentin që Vlora bën atë lloj projekti që unë kërë kam pakë më gëli mahnit, në kuptoj. Dhe lumë mare, më thuj një person nga një vëndi botës që nuk do thot unë duat të shkoj të jetojnë Vlorë. Një minut. Nëse ai personi nga vëndi botës thot unë duat të shkoj të jetojnë Vlorë, do të thot që qyke kamarieri do të shkoj nga 1.000 euro, nga 1 milion që mund të marri sot, do të shkoj 2 milion euro kamaririt në Vlorë, sepse a më kuptove, sa do pjesa lungomares kamarier, a i do dhe ajo pjesa tjetër kamarier. Kështu që më trego sa shqiptar që nuk po mushin do të barku me buk jashtë shtetit, nuk do vishin për kamarier për 1.000 euro. Punoshin Vlorë, ose 1.500 euro të punoshin Vlorë. Atëherë. Pra ka është një strategji, do më të lutem fat që ta shpjegoj dhe të marri kuptim. Është një strategji, sepse ti nuk mund të mbyllësh kufit, si në kota në Verozhë, që mos t'i ki njerë. Shoku jem, jam shumë dakord me gjithë çfarë thuati, jam shumë dakord me zhvillimin... është një strategji për rithësitje. Për rithësitje. Për rithësitje. Atëherë, ditë të thejmë vetëm ka që se unë njofa të ndërtuash. Ben Breshani që ka ndërtuat të kullën të veshur me të kuqe, ka pagu pronarin e tokës. Po. X, Jarova, Fatmira ka emrin që ka ndërtu internacionalin, ka pagu pronarin e tokës. Ti që do ndërtosh këtu, në basë një projekti, e dikush është favori që jam të donun, favori është jam duke të dhënë mezën e vëndit, mërë zotëri. Dhe ti do të bësh në basë një projekti, po kush nuk do shkonde, mërë bu? Tani. Jam dakord me çfarë. Ore kush nuk do shkon. Ore nuk po them, ore se e kuptoj un hanë të si që ti thu që si ka marr lekët e Dirama. Atëherë po themi diçka tjetër. Edi Rama është tregu në këtë rast budallaq që ja ka dhënë Njonin që i ka thënë që shikoj se do bëj diçka se do. Ore që më atëherë që po them kaq gjë. Në Vlorë sot jetojnë disa milioner nga Kosova që ti nuk i je. Milioner, janë milioner. Si që to, një migu im në Sarand, i cili është milioner në Hamburg, Kosova, shqiptar Kosova. Pa. Milioner. Ka hapa dhe tre restorante në Sarand. Ka dhe një hotel në Sarand, ka ndërtu dhe dy palatën, se një fasin rjetë. Ok. Është milioner. Pa. Sikur një ndër njerëzit më të pasur në Kosova, i thërë të kjo kulla e kuqe që është në skejtë aty që i themu në kulla e Ben Breshani. Është milioner në euro. Pra ka njerëz që vinë dhe unë jam shumë dakord me atë që duat ishin. Zotri, ky qytet është një ndër qytetet më të bukura me zeu. Hiq disa gjire të Greqisë, kështu Mykonos e Santorini për mu janë posaçi për bara Vlorës, janë vetëm ca ishuj shkëmbor me, ose Kanarjet, ose këto janë ca ishuj shkëmbor me një rër të zezë që musën qatët e, pa diskutim që Vlora është dërgjirët më të bukra të Europës. Edhe kushdo milioner, tjetë e shumë bukur nga këta që bëjnë revolucionet, që më ndezhin revolucionet, se më thënë i bo fukaraj revolucionet,
Po që mbillen i dar të lujt poke, e dhe të andezim aty në Sudan, se shumë ka kërria po bëaj Bashar. Se ka, ka, ka pas një emre, e bëtë se kur do pushtote gjithë Afrikën, e i merte edhe një hoqë. Një da vrapa. Me, shumë. Jam dakord, këto plane mund bëjë në Vlorë. Po duhet me kap në i lek, Amarildo. Duhet me kap në i lek. Unë jam dakord me ide në Ramës që do bëjë gjotë. Tani do të shpjegoj të fundit edhe do e lej. Nuk do merë në farë matë. Po. Makinat japoneze, e di si konkurun makinat japoneze, europiane? Makinat japoneze jepshin të çmimin më të lirë për makinë. Nëse kam japoneze, di sa si veprojnë. Nëse. Ja jep borë shtetë, jep borë. Nuk ma, jep duping. Du ma lesh të mbarë, jo, sepse ti kuptove të matë pjesën. Mjep t'jap edhe këtë pjesën tjetër që e kom kalu. Jep makinën më të lirë. Se makinë europiane. Një përqinje shumë ullin në kasim makinë europiane. Dhe që fa ndodhë? Gjithë pjesët që ti do ndrosh këra makinë, janë tre katafishën më të shtrejta se makinat europiane. Janë ca logari, të për interesante, se si e bëjnë biznesin, ca loj. Shiko. Njerëz disha dhe gjerash. Dhe pjesa tjetër është kjo. Është një milioner. Marim një milioner ose një bilioner. Dhe i themi, merë këtë projekt, ose këtë palat, atë palat e bojt. Duhet një kooperativ të marë një projekt gigant. Dhe ajo që favorizo x-in o personi, pavarësisht se i vejmë një emër, në fakt është kooperativ, pra ka të gjithë strukturën brënda për bërë një x diçka. Se sa e korruptume është, anglesë ka një shprej shumë bukë. I shala është korruptum, i shala është projekti korruptum, që ne ta mori shtetit. Le të futet e tusia nëse pas nëse, hajtë ta morim pa legate, që do bëje i tjetër. Se sa të mirë me ade, u po pisë është korruptum. Ishala, a do ndrojë qeveria, se do ndrojë, mas 5 vjetës, 8 vjetës, a nesra, pas nesra. Kur ta shohim korruptun, dhe ja morim gjithat, dhe i thonë, e, këtu shifti se ke blet tokën, këtu ja ke dhone diram, e morim gjithat dhe e gëzojmë neve. Dhe në dajmë bashkë. Nuk funksionon këtu, këshu. Po këshu funksionon gjithë botën, sepse ajo qdo gjohë vënoa, po nuk harra. Në qofë se ke lonë gjurëmët e tuja aty këtu, do zhvillohet, ashtu zhvillohet. Letimi ashtu, sepse jo. Një gjo, edhe këto milionerët, në fali sekund, edhe je, këto milionerët, nuk duhet zjas debatim, këto milionerët që vinë, këto milionerët, nuk funksionon shumë, fali, këto milionerët që vinë, janë këmba e urës, sepse ne shqiptari qëmë që vetëm milionerët tonë janë oligak, tjetë janë komunistë, gjithë atë botës. Jo. Një minutë. Jo, pa diskutim, jo. Bravo. Në moment, jo, ajo që doja të toja është kjo, edhe ato milionerët e dun palatin pa lek. A ka mësi? Dhe më thënë, bides, ishte një studim sociologik shumë në mërë. Si më thëmë, futën njërës që kishin para, në një ohon, kishin lënë ca karamele, ca biskota, ca gjërë, është shumë interesantë. Dhe ca njërës që ishin ku thret që ameli, kush me noti që voldi më shumë. A ta që kishin para? E ke në YouTube. I këshin vënë kamrat fshirë, atë që i këshin para, ato këshin atë instiktin që të vilëshin më shumë. Qeka eksperimenti bukën. Nese, nuk e kështë ato, po... Pra, në momentin që të thash për punë e kësaj, në momentin që ata shikojnë që është bojë një korupcion diku, ose është bojë gjë, e du në palek, e qojnë ke spaku, ose ke veni, edhe e merë palekti. Kështu që e lejmë atë, shofim se qëfar s'jel, dhe ajo që s'jel, që të këpëtë në Shqiptar, qdo loj projekti, ka disa format për ripru, për të rinë push. Armando, në qofë se... Njerëzit në Shqipëri, të rritë, është për të ngritë një vejnë investit. Nuk do të qujë ma Marildo, Armando. Armando Duka. Armando. Se po më del, nuk po të njofë më. Së pëlqeu shpjegimin duket? Jo, së më pëlqeu fare. Fëntakot. Së më pëlqeu fare, se je
je pro oligarg, oligarkën duan nuk janë. Hajde bëjmë një kapitalizëm si si Italia, si Greqia, që të ketë edhe fukarajt 4 metra dyqan. Po mos i marrin dy veta në Armando. Po si më duk si një zmathuje tash. Sikush? Si një zmathuje. Ne më një zmathuje, një zmathuje. Ishim kundër dërtime e Pale, ma thënë donën aty ku shumë ajo, hoteli Pale. Po, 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 ishku, ata janë kompleta. Ore, ti ke, prandaj po të themë në burë, nuk, ke vilën Santa Maria, një biznesmena, ka bëjë gjohë shumë buku, i terrorizu mi shkreti, i bëjë qadrat pa leket, gjitha, bëni edhe i, apo të kam thëmë, kemi fillu me i tërgu nga 4 herë. Jemi bëjë nga 17. E, nëjse, a i bëjë edhe mi hiosku, ti mund të shkret me hamburger. I omër vinin me çanta që dje i linin edhe celfat aty. As uj nuk blinin të gaj. Imagino të shi. E kush e di sa e kanë sharë, kush e di që tisha unë... Si pas ke pastru këto. Do kisha ma... Po, vinin mes me pastruja pa këto. Kje i gjasht të banane tu. Ako ma si ke pastru? E mbyllim. E mbyllim, po... E mbyllim, flasëm sa të dujnë për kapitalizmin. E ti ka panën e mirë të kapitalizmin. Jo, s'ka panën e mirë, ka panën logike. Jo, jo, anën logike, logika hanga dy kratë, logika, si thaj, është tik me dy teha, shkon edhe nga një kratë dhe nga tjetë. U shpjegova kooperativën, ti më thu, shpjegova kapitalizmin. Kooperativën e kam shpiku në vati, s'ke punu në kooperativë, se ti ishe në antikomunist në atë ko, unë në provoha kooperativën, se shkova, punoha të në të shëja, grumbullosha prodhime, e, po, puna bje se arriti kooperativën nga fundi, e bishin vetëm dy tufë dy tufë me qepa, se i grumbulloshim, ishte ideja në të shove. Ne grumbulloshim prodhimi dhe te për thatë kooperativës, që dhe me kishisnim në qytet. Po? Vë i jep një kooperativës i atë që sprovot e dot, kafe, shëqer, isi psilon, nështë. Nga fundi arritim, nga pishim vetë një kooperativë, bide vetëm dy tufë me qepa. Dy tufë me qepa. Shkoshim pun hiqë, ha? Pa e shkoshim pun edhe, po shkoshim qatë punoshin. Qiko, erdi zdo sistem, bjene merë fundi. Si që ka marrë fund kjo tranzicion, ka marrë fund. Nuk, nuk prodhëmë, duhet me ndryshu diçka këtu. Përndaj po themun, dhe Edi Rama ka gjetë një rrugë t'ja uja të kryoj kapitalizmin e pasur. Bo kapitalizmi pasur, para punës... Po pse me të kryoj... Se si japin, po nuk japin një... Ore, këta që më vishen nuk japin një bursh ma lekar, bursh ma ti, ti më thru të... Ja, se si i edhe kundra bursh, i natën e mirë. Fy natën e mirë, thamë bursh. Natën e mirë. Në bërë në kundra bursa. Ti mos të thuj se plasi shërri këtu. Po, fix, natën, edhe unë jam këtu. Okej.